Përshëndetje shikues të ndëruar, janë me edicionin e lajmeve të orës 17 në Radio Televizionin e Kosovës. Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve ka marrë vendim për rinumërimin e 12 vend votimeve në 10 komuna të Kosovës. Ndërkohë KQZ nga 6700 zarfe me flet votime të ardhura nga diaspora deri më tani ka aprovuar 4811 sosh, ndërsa ka refuzuar 1891. Zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi bëri të ditur se deri më tani janë proceduar të dhënat e rreth 70% të formularëve të subjekteve politike dhe 59% të kandidatëve. Ndjekim një pjesë të deklaratës. Aktualisht në këtë qendër janë duke u zhvilluar disa procese të cilat janë të domosdoshme për të kryer në mënyrë që KQZ-ja të bëjë të mundur shpalljen e rezultateve përfundimtare për subjektet politike dhe kandidatet. Qendra e numërimit dhe rezultateve është duke vazhduar me procesimin e të dhënave nga formularet e rezultateve. Deri më tani nga 2382 vendvotime janë procesuar të dhënat e formularëve të subjekteve politike për 1661 vendvotime apo rreth 70% e tyre, si dhe të dhëna nga formularët e kandidatëve për 1324 vendvotime apo rreth 59% e tyre. Po ashtu, QNR-ja është duke vazhduar me skanimin e listës përfundimtare të votuesve, në të cilën janë nënshkruar votuesit në ditën e zgjedhjeve. Deri më tani është skanuar lista përfundimtare votuesve nga 1244 vendvotime, si dhe ky aktivitet është i domosdoshëm për të na siguruar se nuk ka raste kur ndonjë votues ka marrë pjesë në votim në vendvotimin e tij të rregullt, por edhe në vendvotimin me kusht. Pra deri më tani janë skanuar lista përfundimtare votuesve nga 1244 vendvotime, apo rreth 53% e tyre. Derisa KQZ ka vendosur për rinumërimin e vetëm 12 vend votimeve, është Alianca Kosova e Re e Begjet Pacollit, e cila përvlerëson se procesi i numërimit të votave ka shkuar në rregull deri në momentin kur ka filluar të numërohen votat e kandidatëve për deputet. AKR për këtë arsye ka kërkuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që të marrë vendim për rinumërim të plotë të gjitha flet votimeve në tërë territorin e Kosovës, pasi siç thuhet rezultatet brenda listës janë manipuluar nga komisionarët në qendrat e votimit. AKR në zgjedhjet parlamentare të 14 shkurtit ka qenë pjesë e listës së LDK-s duke garuar me 6 kandidat për deputet. Sipas rezultateve preliminare të KQZ-s, lista e LDK-s ka fituar 13.4% të votave. Kur jemi të zgjedhjet e 14 shkurtit, paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa ka vendosur sot lidhur më 10 ankesat për thyërjen e heshtjes zgjedhore dhe ditën e zgjedhjeve. PZAPO ka vendosur gjob në vlerë prej 1200 euro për subjektet politike të cilat nuk respektuan kodin e mirësjelljes. Ankesat janë paraqitur nga individ, subjekte politike, kandidat për deputet, organizata, antar të komisioneve komunale të zgjedhjeve. Gjithashtu PZAPO ka vendosur që për shkak të mos respektimit të kodit të mirësjelljes nga subjektet politike, mbështetësve dhe përkrahësve të tyre gjatë fushatës dhe thyerjen e heshtjes zgjedhore dhe në ditën e zgjedhjeve të shqiptoj gjoba mbi 200.000 euro. Ambasadori Amerikanë në Kosovë, Philip Kosnet, ka uruar dhe njëherë qytetarët e Kosovës për mbajtjen e sukseshme dhe të qetë të zgjedhjeve, ndërsa kanë nxitur partit fitues se ta formojnë qeverinë shpejt dhe me efikasitet. Ai porositi se nuk ka kohë për të humbur, kur dihet se qeveria e re përballet me shumë sfida. Qytetarët e Kosovës meritojnë qeveri efikase që e përmbush mandatin e saj të plot, ka thënë ambasadori Amerikan. Këto komente Kosnet i bëri para gjyqtarëve të rinë në Akademinë e Drejtësisë. Ai tha se vendi ka nevojë për një gjyqësor që nuk i nënshtrohet presionit politik dhe se është thelbësor për të mbështetur shtetin ligjor. Ndërsa ambasadori i Italisë në Kosovë, Nicola Orlando, është takuar sot me kryetarin e vetëvendosjes Albin Kurti. Ambasadori italian ka uruar VV-n për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 14 shkurtit. Në përmjet një postimi në Twitter, ambasadori tregon se në takim u diskutua dhe për hapat e ardhshëm dhe se ka inkurajuar Kurtin për formimin e shpejt të qeverisë së re. Me këtë rast, Orlando thot se ka siguruar se Italia do të vazhdoj të mbështes Kosovën në reformat, dialogun dhe integrimin euroatlantik. Përfaqësues si shoqatës së familjarëve të personave të pagjetur, Bajram Qerkini ka akuzuar shtetin sërb se po bën lojë me zbardhjen e fatit të personave të zhdukur gjatë luftës. Ai shprehet pesimist se do të bëhet diçka konkrete në drejtim të zbardhjes së fatit të zhdukurve.
Përfaqësuesi i shoqatës së familjarëve të personave të pagjetur, Bajram Qerkini, u shpreh pesimist rreth zbardhjes së fatit të personave të zhdukur gjatë luftës së fundit në Kosovë, pasi sipas tij Serbia po bën lojë me këtë çështje. Por duhet të keni për mua kongulës para këtë botës të thuhet ndërkombëtarëve, jo muni më na e dhon imazhe satelitore, ça tje ku janë? Tash ai ka NATO, ai kanë shtetet e Klintit. Unë nuk e di, po mi pos i kanë. Qerkini u shprej i pakënaqur me punën që është bërë edhe nga partitë politike për personat e pagjetur. A ku ketë mërë vëllo, rrash që 21 vjetë dieta e punë. Ku e një mërë vëllo, që është numri i caktume dhe ushtria i ka morën 23 vjetë në dren e ka vërësën kalukë dërë dvogë një ka një 18 intelektualin aty. Me dokumenta, me datë, me skicë, me orë, me krejtë. Pse më rëzbonë? Sa i përket zbardhje së fatit të personave të pagjetur, Qerkini tha se presin shumë pak, derisa shtoi se edhe në dialogun me palën serbe, asnjëherë nuk pati diçka konkrete. A i propozon që të mos bisedohet për gjërat e kota, por pa pasur imazhet satelitore dhe vërteta të del mos të bisedohet. Në fund, Qerkini u tregua mosbesues ndaj premtimeve të partive politike, të cilat sipas tij janë vetëm premtime elektorale. Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut ka kërkuar nga gjykata speciale që t'i trajtojë shkrerët e UÇK-s në përputhje me të drejtat e njeriut të personave të privuar nga liria. KMDL-1 ka përkujtuar se kryeprokurori i gjykatës speciale në disa raste e ka shkelur parimin e prezumimit të pafajsisë, duke deklaruar se të akuzuarit mund të dënohen me burgim të përjetshëm e që paraqet trysni të gjykata që të mos marrë vendim për mbrojtje në liri për asnjë të akuzuar. Kjo paraqet shkelje të rëndë të drejtave të njeriut për të akuzuarit. Në reagim thuhet se kjo mund të llogaritet si trysni për trupin gjykues, duke i konsideruar fajtor të akuzuarit ende pa filluar gjykime. Ecim tutje me informacionet të ditës, ekzekutivin e detyri drejtuar nga Abdullahoti ka mbajtur mbledhjen e 65, ku janë darë miliona euro për kategoritë ndryshme që nuk janë përfshirë në pakot e mëhershme të rimëkëmbjes. Djekim kronikën e përgatitur nga gazetarja Artiana Matoshe. Miliona euro kanë darë të entën qeveria në detyre udhequr nga Abdullahoti. Ekzekutivi ka ndarë 40.000 euro për organizimin e epopesë të UÇK-s për 6, 7 dhe 8 mars, derisa ka ndarë mjete për subvencionimin e disa kategorive që nuk janë përfshirë në pakot e mëhershme të rimëkëmbjes ekonomike. Këto janë mjetet të cilat ndohen për shtesën e parë, e cila do të paguhet në muajin shkurt. Kjo përfshin të gjithë personelin, i cili është i angazhuar në arsimin primar dhe sekondar. Në këtë pikë ndahen 3 milion euro. Në pikën e dytë për sektorin e sigurisë, përkatësisht zyrtarët policor, ndahen mjete financiare shtesë në shumë prej 700.000 euro, është fjala për 350 zyrtarë, të cilët nuk kanë qenë të trajtuar me vendimin para prakë. Për zjarë fiksit janë darë 180.000 euro, derisa për punëtorët e sektorit social janë darë 78.000 euro. Për sektorin shëndetësor, në pikën 5 të këti vendimi, kemi ndarë shumën prej 100.000 euro për pagën shtesë për profesionistët shëndetësor të cilët kryjnë shërbime shëndetësore në sektorin publik bazu në marveshjet kontraktuale, bëhet fjalë këtu kryeministër për stafin i cili paguhet nga Karitasi. Ndërsa në pikën tjetër të kësaj pike, dhe më ta nda 160.000 euro për pagesën e shtesave për punëtorët teknik. Qeveria në detyr ka miratuar me vot unanime edhe strategjinë e sigurisë të Kosovës, platformën vjetore të politikës të inteligjensës si dhe koncept dokumentin për fushën e policisë ushtarake. Do të flasim tani për pandeminë në Kosovë. Autoritetet shëndetësore, të cilat kanë deklaruar se në javën e tretë të shkurtit vaksina do të vijë në Kosovë, kjo ka pak gjasa të ndodhë, madje ende nuk ka një datë të saktë se kur do të arrijnë dozat e para. Ende nuk dihet ndonjë datë saktë se kur Kosova do të furnizohet me vaksinat anti-Covid. Anëse institucionet e shëndetësisë kosovare kanë deklaruar se në javën e tretë të shkurtit vaksina do të vijë në Kosovë, kjo gjë ka pak gjasa të ndodhë.
Nga Ministria e Shëndetësisë kanë deklaruar se dozat e para të vaksinës do të shpërndahen përmes programit të UNICEF-it. Por se kur ato do të arrijnë në Kosovë, nga MSH deklarojnë se nuk e dinë. OBSH ka miratuar vaksinën AstraZeneca, SK-Bio dhe Sill për përdorim emergjent kundër COVID-19. Kjo vaksin për vendet përfituese, ku bën pjesë edhe Kosova me 20%, është siguruar nga mekanizmi COVAX dhe dozat e para në Kosovë dorëzohen përmes UNICEF-it. UNICEF ka bërë të ditur se këto ditë shtetet përfituese nga COVAX do të marrin informata në lidhje me hapat e ardhshëm dhe kornizën kohore të ndarjes së vaksinave. Por situata epidemiologjike sa i përket COVID-19 mund të përkeqësohet ditëve në vazhdim. Kështu po paralajmërojnë ekspertët e shëndetësisë në Kosovë. Rritja e numrit të rasteve pritet i paraprim mos respektimi i masave anti-COVID për gjatë fushatës elektorale. Do dojnë njerëz që të jenë më të kujdesshëm, që të marrin distancën njëri me tjetrin, të përdorin maskën kur ajo distancë nuk është e mjaftueshme në ambiente të punës, në mënyrë që mos me kontribuojnë në përhapjen e institucioneve punuese. Dhe t'i ike naturisht grumbullimeve në sa ma shumë që është mundur. Në Kosovë të ejnëta nuk raportuan edhe 285 raste të reja me koronavirus dhe 5 viktima. Si pas Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, në 24 orëshin para praku konfirmuan edhe 319 pacientë të shëruar nga koronavirusi. Specializantët nga qendra kombëtare mjekësisë së punës nga Gjakova të enjtën kanë protestuar para objektit të Ministrisë së Shëndetësisë në Prishtinë për shkak të siç janë shprehur ata të diskriminimit dhe mospërfshirje në paga. Ka 4 muaj që disa specializant kanë nshkruar kontratën me Ministrinë e Shëndetësisë për specializim, por 13 prej tyre ende nuk kanë marrë asnjë pagë. Të indignuar nga ky fakt janë specializantët nga qendra kombëtare mjekësisë së punës nga Gjakova. Ata të enjtën kanë protestuar para objektit të Ministrisë së Shëndetësisë në Prishtinë. Ariane Zojmi, specializanti neurologjisë në këtë protesta që kanë fituar specializim në mënyrë të drejtë dhe të rregullt në bazë të konkursit, por që janë diskriminuar sepse nuk kanë pasur trajtim të barabartë. Ajo që ka po kërkojmë është që me pas trajtim të barabartë ashtu siç gjithë specializantët e tjerë. Po them kështot për shkak që ne jemi 15 specializanta, e cilët i kemi nënshkru të njëjtat kontrata me të njëjtin financim. Dhe nga 15 prej neve, vetëm 2 marrin pagë të rregullt, ndërsa 13 prej neve jemi të diskriminuar. Ai tutje theksoi se prej se kanë nënshkruar kontratat vetëm shëtitën. Ne, prej muajit nëntor, kur i kemi nënshkru shumica prej nesh kontratat, ne vetëm endemi. Dhe mund të them që nga titulli mjek specializant e kemi fitu, po them ashtot, titullin mjek shëtetës, për shkak që shëtisim nga një institut në tjetrin, ku asnjëri nuk e merr përgjegjësinë për me tregu se cilat janë arsyet pse ne jemi sot pa pagesë. E specializantët që sot kanë protestuar para Ministrisë së Shëndetësisë kanë bërë të ditur se do të shfrytëzojnë të gjitha mjetet ligjore për të arritur deri tek realizimi i kërkesave të tyre. Shtetet e bashkuara duhet të ashtojnë angazhimin në Ballkanin perëndimor nëse duan të bëjnë ballë ndikimit kinez dhe ati rus në rajon, tha ish presidentja e Kroacisë Kolinda Grabar-Kitarović, njofton Radio Europa e Lirë. Gjatë një diskutimi të organizuar nga Instituti Hoover i Universitetit të Stanfordit, Kitarović kritikoi edhe Bashkimin Evropian për vonesa në procesin e integrimit të këtyre vendeve. Nëse vërtet dëshironi të parandaloni të tjerët nga ndërhyrja, atëherë duhet të përfshiheni vetë, tha Grabar-Kitarović, duke ju referuar Shteteve të Bashkuara. Ai shprehu zhgënjimin për, siç tha, një lloj mungese të interesimit për rajonin e Ballkanit nga administratat e presidentit Trump dhe paraardhësit të tij Barack Obama. Sot është hedhur shorti për ndeshjet çerekfinale të Kupës së Kosovës në futboll. Takimi kryesor në këtë fazë do të luhet mes Prishtinës dhe Feronikelit. Ndeshjet do të zhvillohen në Drenas. Ndërkohë në përballje tjera do të ballafaqohen Trepça 89 dhe Llapi, Istogu AN dhe Dugagjini Drenica. Këto duele çerekfinale do të luhen më 17 mars. Shikues të nderuar, tu e përfundojmë këtë edicion lajmesh bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për vëmendjen. Mirupafshim.